Një ditë përpara miqësorës me Gjorgjin, tekniku i kombëtarës shqiptare të futbollit Gjani Debjasi ka deklaruar në një konferencë për shtypë për media në vënda se vlerëson skuadrën kundërshtare të drejtuar nga Timuri Kecbaja, por kërkon në këtë ndeshje një rezultat pozitiv. I kam studuar mirë ndeshjet e Gjorgjisë në grupin e fundit eliminator dhe e vlerësoj këtë skuadër, por unë në Tbilisi kam ardhur për një rezultat pozitiv, pasi është takimi im i parë me Shqipërinë dhe rëndësia kërkon që ta nisë në mënyrën më të mirë. Ndërkohë Ervin Pulku, i cili në këtë ndeshje është në rolin e kapitenit, ka deklaruar se nëse në Tiranë ka fituar Shqipëria dhe në Tbilisi Gjorgjia, të mërkurën do të prishet ky ritual. Pas tërvitjes së parë, paraditën e sotme, Debjasi ka zhvilluar një seancë analizë me lojtarët me pamje filmike, ku në pjesë më të madhe është ndalur tek mënyra se si luan Gjorgjia, vendosja e kundërshtarit, lëvizshmëria në fush, golat e shënuar dhe ato të pësuar. Takimi miqësor do të luhet mërkurën në orën 15 në stadiumin Mikail Mekshi.